Kosova nuk duhet humbur kurrë, është kjo thirrje e patriarkut rus Kiril, që deklaroi se kisha ruse dhe populli slav kur nuk do t'ja kthejnë shpinën serbëve të Kosovës. Në një intervistë për gazetën serbe Vjeçernje Novosti, patriarku rus tha se serbët duhet të përmbahen të gjitha presioneve dhe momenteve të rënda, sepse Kosova, ky vend i shenjtë dhe populli që jeton atje, nuk duhen humbur. Sipas kreut të Kishës Ortodokse Ruse, asnjë lloj ndryshimi politik dhe as arsye të tjera nuk do t'i shtyjnë rusët që të harrojnë lidhjen shumë shekullore e shpirtërore që kanë me serbët. Komentet vijnë ndërsa presidenti serb Tomislav Nikolić ndodhet në një vizitë në Rusi për të firmosur një deklaratë të partneritetit strategjik me homologun rus Vladimir Putin në qytetin e Soçit. Nikolić shoqërohet në këtë vizitë nga zëvendës kryeministri Aleksandar Vučić dhe një delegacion serb.